Ey, kaç lustruyor. Maşallah. Aa, ne mi meydirli arkana otu. Asıl leştiğine kazılmaktı. Şu drop'un köyden zeyratı. Ya da tiki pikta. Valla çayım tülüp ker ona. Sitajini kesin. Zahir, La hayır değil mi Zahir? Hayır, söyleyeyim. Baba. Oya. Yok hiç. Ama medive et onu söylüyorsun. Ya bize iyi kalacak. Kazalı burası. O bir sahne diyeceğiz. Kalacak. Madem. Obri. Ne yapacağım ya Obri? Madem be. Merhaba mutlu Evet, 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 evet. Merhaba mutlu Hadi sen varma doğru işte. Haydi hey. Haydi O dostu kaçıyor Briz. İnkeyiz Ben reset motoru, no no motoru. Oh. Kovan solüsyonu. Na ne oldu? Masum na. Oh, sen Ah, çok pa. güzel konuya homer. Ku ya şifşana. Aqui, bom vídeo, bora de chicote leão. Aqui, bom vídeo. Oi, Zahir. Oi, Zahir. Tchau, eu tô com o meu irmão, Nicky, me cantando aí, tá? Pasca, cara, eu sou muito mal, scam, não. Smuj mamë se s'kam naft. Ja. Dhe me pëshur në rezervat. Oh, oh, dhe mrej në San Ho. Zer, full e ki pas naft që atë kerin, më srej. Jo, më fërte e zbajke. E gjejta një kerë, valla, e gjejta një kerë me 4 vejta. Ne kadar var? Arbaç mı?
Mas é, o Jackson mesmo. Não sei quem é o Jackson mesmo. Jam të shku kasa në hokë, june. O, një kere, hongra. Mërës. Mërës, të kina thirë në taksiko? Rinë, rinë se mirëne, rinë. Rinë se mirëne. Au, au, superi. Superin, superin, rinë se mirin. Uuu, për shalaj, sa shpej. Nalu, vëllu, nalu. Et bëjt një kërë, et si të një kërë, et si të një kërë, shënë të... Ka me vardzu motorin, shta ka me vardzu. Ka me vardzu motorin. Hajde të vardzoj motorin. Okej, okej. Nalu se shkina qa, ku ati valon, ej. Nalu mora se shkina qa. Se shkina në motorin. Ay no. A kini na njohë me ditë kjetë për me mushë? O, absolut janë. Bandosha si dush, po. E i qëtë në tukë këtë sejna. O, ma shpejtë, gjumë anë me ditë kjetë, o, absolut janë. Ja, kërë i qëtë, për në të të. Oj, oj. Jem të shko... Jem të shko në dërë. Në edhe që pas të marrë gjatë, po e zëjtë. Një gjatë. Dhe kam e qurë i këthesë, sotë.